Bashori vjen me uljen në Vastour Operator. Shijoni pushimet më lirë se kur në Antalya. Resorte me 5 yje, shërbim ekselent dhe shumë lëshmëri aktivitetesh dhe festash për fëmijë e të rritur. Nxitoni, pasi kanë mbetur vendet e fundit për nisjen e datës 5 qershor. Për ju mund të telefononi në 069 70 13 13, klikoni në vas.al ose çdo agjenci Vas Member për të marrë paketën tuaj të personalizuar me çmime preferenciale për gjatë gjithë muajit. Vastour, aty ku vizioni dhe standardi ndërthurën së bashku. Join us, love us.